Si ka Tirana. Në Tirana ti persona keq vem, do të them se atë lusin dorë. Kur përfundon kjo mision, a dalune para ti aty, para mi? Mhm. Ke kam respekt për këtë, po do të jetë ti që oj. Hajde. Gjallënia jote, buzëqishja jote, shikimi jote, që ka më mungu mas shumë ti. S'po ta tha më kështu në mënyrë Mă o, se jam skuq. Aman, unë jam skuq. Edhe këtu direkt kënë. Tapa, tapa. Ej, të prit me zorën shumë i ritëm. Me dry shpatlë. Ku shkun, mëre? Unë po ishtë të ma shkurt. Haide. Fal telefon. Nu, po gata mam se zi telefon. Për ta bën dialet. Babi! I love you! Ja, i zemën. Mu ma qëtë porë, zemën të. Ku du ishë, në vetë? Unë e marë vitu i ta në rëj pjallë. Qa me bak, kështu i ka jeta, e? Qa me bak, kështu i ka jeta. Moje. Moje. Mas ali, mas bukë. Moje. Mama, te lutem. Ç'do shlajfit njëri, ka pa kapa. Ka pa kapa. Ama sa me qetësi. Edhe mos, e me dashuri. Edhe mos na ka pas psikologu në dorë dhe doli fjala kastriotit. Se përmë përmë përmë, jetë unë përmenë shumë shpesh që të përmë. Jo, mos po të pengon të isen. Jo, po kam të nashësi unë. Dhe mirë kur të përmendet e në jam. Edhe pëse ndodhë shumë rrallë, po më bjerë rrallë. Rrallë e malë. Këm dhe. Asë. Po. O, faleminderit edhe ty. O, Castro. Castro Zizu. Më përmendë shumë rrallë. Ok, mirë. Hey, çysh. O zero është ne. Ha mos të bëj. Ha mos zero. Po ke ketchup? Ketchup. Po koka i mbyllur. Po s'jam hap të për ne. A se keni përdor asnjë? Ja çka ka, ka e përdor. Mos dok shumë me sheqer. Më bënë zero. Tevi pak krip. Mama më e dite, mama. O, më merë, se ke agjeru. Jo, sinqeresht, ka merë, ke agjeru. O, sa respekt, i ti më lali. Më lali. Gjithmon. Tërëm. Tërërënëm. Qa do të ndodhë, son të tërërënëm. Kastrioti në dhomën e kuqe. Kësë kam pilë, më të me në dhomën e kuqe. Si janë ku më të... Si janë për më të... Si janë ku më të... kam pilë, më të... Pro me ke pas më nge, se ke vjetë mirë. Dhomën e kuqe, po më të tira e vishë bateriat më ndrojë. Unë e kam du bateri.
Po, po, por që ato që është pindrën të bateria, të s'kom thirin. Ka më rëmë keqëm. Ata thirin. A di pse? Se kanë morë tut piti që pa në kohë. Po, të të thonë, leve këtë kastriot se në lodhë të... Në lodhë të në thonë... Do mi qitë banor t'jashtë. Të në shkepë kjo, një në të qështë, një në këtë qështë, një në të qështë.